Përmes një letre, presidenti i vendit Ilir Meta i ka kërkuar presidentit të Komisionit të Venecias Gianni Buquicchio të reflektojë mbi projektin e opinionit, ku thuhet se presidenti ka shkelur kushtetutën, duke thënë se kjo mund të ndikojë negativisht në zgjidhjen e krizës politike në vend. Sipas Metës, publikimi i këtij raporti në këtë kohë ka rindezur dhe një herë polarizim politik, pikërisht shkrupalet por i vendosin një ur dialogu. Kryeqytetit kërkon që shqyrtimi kësaj çështje të marrë vëmendjen më të plotë të gjithë anëtarëve, pasi vjen në një kohë kur kriza e rëndë në vend po shkon drejt një zgjidhje. Ky projekt opinion rindezi polarizimin politik pikërisht kur palët rivendosën një ur dialogu. Nisur nga situata e paprecedent ku ndodhe sot vendim, ku asnjë prej institucioneve kushtetuese të sistemit gjyqësor që garantojnë kontrollin dhe balancën midis pushteteve nuk funksionon, si dhe në kushtet kur kriza e rënd duket se po hyn drejt një zgjidhje, fal investimit të autoriteteve më të larta të vendeve partnerë kryesore europiane, do të kërkoja që shqyrtimi i kësaj çështjeje të marrë vëmendjen më të plotë të gjithë anëtarëve të komisionit. Kryeqytetit akuzon ekspertët e Venecias se kanë ndërhyrë në kompetencat dhe vlerësimin e SBO-dirit, duke mos cituar në analizën e tyre asnjë prej gjetjeve dhe konkluzioneve të tre raporteve që ky institucion ka hartuar gjatë misionit vëzhgues në Shqipëri, 3 muaj para, gjatë dhe pas procesit të votimit të 30 qershorit. Në letrën e tij, Meta shprehet se konkluzionet e projekt opinionit te kalojnë mandatin e Komisionit të Venecias, duke quajtur interpretim që ata i bën shkallës së rrezikut në Shqipëri në momentin anullimit të zgjedhjeve jo profesional dhe jashtë objektit të punës së tyre. Ai akuzon ekspertët e Venecias se kanë tekaluar kompetencat e tyre këshillimore, duke i veshur vetes atributet e gjykatit. Pasi ka marrë konkluzionin para paraqitjes të Venecias, presidenti Meta kërkon që komisioni t'i jap përgjigje dhe tet pyetjeve të tjera krahas atyre që ka dërguar Kuvendi i Shqipërisë. Dhe nga Lezhë, Meta u shpreh se institucioni i presidencës ka mbrojtur gjithmonë kushtetutën e vendit. Janë 100% shteruese, janë ashtu sikur se kam thënë. Konfirmimi i mbrojtjes shkëlqyet kushtetutës Republikës Shqipërisë. Unë jam i bindur se vendi ynë ka të gjitha mundësitë që përmes një reflektimi të shpejtë të rivendoset në binarët e kushtetutës të shtetit ligjor dhe njëkohësisht edhe të një dialogu i cili frymëzon bashkëpunim midis gjithë shqiptarëve dhe sidomos jep siguri për gjithë të rinjt se ardhmja është këtu. Pak ditë më parë, Komisioni i Venecias doli me një draft opinion para prak, ku shkruaj se kryeqytetit ka shkelur kushtetutën me shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit, megjithatë theksoi se vendimi për të shkarkuar i takon Kuvendit dhe më tej gjykatës kushtetuese.